Arrestimi i pak ditë më parë për korrupsion i mjekut ligjor pranë Spitalit Rajonal të Vlorës Arjan Veshi ka sillë reagimin drejtorit të këtij institucioni shëndetësor Emzi Haxhiu. Në emër të mjekëve të Spitalit të Vlorës, drejtori Haxhiu ka dënuar këtë akt të rënd duke e theksuar se edhe në mbledhjen që zhvilloi me stafin e tij, nuk pajtohet në asnjë mënyrë me veprime të tilla të pahijshme për bluzat e bardha. Ne si mjek e dënojmë me forcë një veprim të tillë si një veprim të papranueshëm për personelin mjekësor, se një veprim antiligjor, antihuman dhe antiqytetar. Tërhoqim vëmendjen dhe u tërheqim vëmendjen edhe nëpërmjet medias, të gjithë mjekëve dhe të gjithë personelit mjekësor të distancohen nga veprimet të tilla dhe të ruajnë me fanatizëm pasërtinë asaj bluze të bardhë që mbajnë mbi trupin e tyre. Drejtori i Spitalit të Vlorës Remzi Haxhiu ka bërë thirrje që çdo qytetar të denoncojë këto raste në qoftë se ato do të përsëriten.